me vete. Ca para në gjep pas pije së trishtimit, një kartë biblioteke në datën e skadimit, një kartolinë e harruar me pull ngjitur gati por e pashkruar, një ditar i vogël në një brisk i prerë, nga fillim vjeshta deri në pranverë, një mbajse për çelësa të një brave të huaj, një orë vetë kublisëse ngecur prej një muaj, një kërkesë fundit, krejt e zhubrosur, ngulitur në trurin e ti të të ndosur, një pusull shpjegim kërkuese, zverdur si një dëshirë vetmohuse, por në grusht e grisur të cope qik, një list pazari si t'i fuste frik, një foto e futur diku në kulet, një kujtimi vjetër, dikur i vërtet, në një ringisht, diçka i dalohet, s'është klori, as argjend, dhe nuk rrotullohet. Një gjurmë unaze në lëkurën e panzirë, këto ishin të gjitha, pa një lam të mirë.